Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Sonte do të qëndrojmë dhe në fatin e taratisurve kosovar në periudhën e diktaturës komuniste. I ftuar sot në histori me zhurmues është zoti Gani Ratkoceri, një nga emigrantët politik i cili në vitin 1951 vendosi që të hyjë në Shqipëri. Në vitin 1947 dola arsimtar për herë të parë dhe memnun në rrethin e Dragashit në fshatin Brezne. Ne kupi me Shqiprin, fshati fundit, buz Koretnikut, që quhet populli e qunë piklim. Aty pata fatin që unjoha me dy arsimtar që kishin arë vullnetar që në 25 në Kosovë. Derin 28-ën kupiri me Shqipris edhe Kosovës ka qenë unë i hapun. Kështu që i kam përfitu nga rastja dhe kam marë bashkë me ta në Kukës, dhe ata më ka njohën pasej me disa personalitete, si për shembull Rifat Spahia, që në atë kohë ishte kryetari i Komitetit e Ekzekutiv. Ramon Palushi, kryetari gjykatës, e kam njohën që në Kosovë se ka qenë arsimtar. Zy Saliu ishte oficer madhor i sigurimit në atë kohë. Nga kjo më lindi dëshira si shumë të ri kosovarë që me thanë të drejti në Shqiprinë në dukej se dhe toka dhe djeli edhe njerëzit ishin të tjerë. Ashtë dashurit madhe kishin për Shqiprinë, por fatkesisht nuk në doli ashtu. Në vitin 1951, unë vendosa të kaloj kupirin edhe të vinë në Shqipëri. Kupirin e kam kalu shumë letë, sepse një fsha mirë pas një problemë. Të nesmen u dorëzova në Morinin, e soshim ku është kupini. Aty në postën e policisë morën të dhana, të tyne lajmruan degën e mbrenshme të Kuksit, erdhi një xhip me mori, dhe komandanti i kupirit kishte qenë partizan në fshatin ton, dhe njifte gjithë ato aj me majti atë natë, nuk me dorëzoj në sigurim. Bashkë me te të nesëm nga dërgu në sigurim,
aty pastaj 3 dit kam dhanun të dhanat. Rreshtë më caktun në hotel Flesha, në restorant. Aisha ushqimin, 1 muaj. Mat 1 muaje, me thirën e degën e punëve të mrenshme të kuksit dhe më pyetën ku dëshiron tjetosh edhe të punosh. Unë ju përgjigja, në fakt nuk një qëllat njëri këtu, që nga kuksit derin Konispol për mua është 1 loj. Saj për këtë punës, unë kam qenë mësus, andej, në rrasë e keni nevoj këtej, mund të baj atë punë. Për ndryshë është do loj pune, jam gjendje të baj. Dhe si për fundim vendosën edhe më qunë Beratë. Që është e vërdeta Sy Saliu, oficeri sigurimit, a ishte kryetar degën e Beratë. Dhe me njëherë mërëna 3 ditë më kanë emnu mësusë, është një fshatë afër Beratit Drobonikë. Aty kam shku bilevunetarë, dhe në të vërtetë Beratë me vendosën, por atje kishme shkolla mbyllë edhe shkova. Punova 8 muaj. Në Kosovë nuk e kisha marë maturën, edhe kërkova që të shkojshë në Elbasan. 52-53 kam marë maturën në Elbasan, 53-shin ka dalun e drejtë e studimit edhe bursa në Institutin e Lartë Pedagogjik, 4-vjeqar, dega gjuhë letërsi. Dhe këtu tashti ka ndodhur një episod. Profesor Alex Buda në jep të historinë e Shqipërisë se bashku me atat viti dytë që ishin histori geografi. Pra e banim holësisht historinë. Dhe mu më pëlqende historia shumë dhe shpjegon të shumë bukur. Por ndodhi kur spjegoj kërëngritin e përgjishme të vitit 1912, a e mbyllë leksionin kështu. Kryngritja deshtoj sepse tratoj Hasan Prishtina. Këtu mu më ngriu silografin. Ndor, me të shpejt puta fletore në qantë, doli profesori, mati i dole edhe unë. Dhe ndalova, i kërkova leje, ndaloj. Më falni, thash profesor, ja thash ato komplimentat e mija, por sot nuk jam dakord me mbyllin që i bat leksionit. Unë sot për sot me dokumenta nuk jam gjenit përgjigjem kush ka qenë Hasan Prishtina. Ndofta do të di koha, vetëm një gjapo ja u them. Plesht tek ne në Peroda, kur përmenin emrin e Hasan Prishtines, lujn nga vendit si kur përmenin emrin e Perëndis. Kjo është zanafila. Kjo është zanafila, dhe më tonë. E diçkaje për të cilën ne do të flasim pak më vonë. Sepse ju kishit disa rezerva përsa i përket trajtimit të historisë së Kosovës në historinë e Shqipërisë. Apo jo? Po. Do t'i rikthehemi më vonë këtij argumenti. Ju mbaruat institutin dhe u emëruat mësues. Po, ne këtu në Tiranë. U martova në atë kohë edhe u emënova në Tiranë. Kam shërby kryesisht në gjimnazin e Mramit në kombinat 12 vjetë, edhe 5 vjetë në shkollën e mesme të ndërtimit, në qytetin e Nxanësve. Pastaj më dërguan në Mirdit. Në Mirdit, juve, në mos gabojmë, përsëri dolët vullnetar të shkonit. Vullnetar, është e vërtet. Po. Por, aty në ju intereson të kjo, nuk me trajtun si vullnetar, por si i internum me qëllim që të gjeni njerëzë dëshmitar për të mdenu, sepse në Tiranë e kishin shumë të vështirë, kanë tentu edhe në 72-shin njëherë, po kanë deshtu, sepse operativi ma vonë ma ka të reguaj vetë, që ishte autorizu me më veshgu mu, nuk ka pranu me filmosë. Dhe kështu që dalje i me vullnetari lehtësoj ata për të më arrestu, sepse për fatë kesh atje në Mirdit, halli, presionit e tjera dihet, edhe gjetën dëshmitarë sa të duhë që kishtë e prejtyrën si kësha pa fare që jesin me një kamë apo me dy kamë. Me gjitha te, ata e banë punën e vetën dhe nu 9 vjetë, por motivacioni si redentist, por me që nuk kishte nën kodin penal, si i redentist më denun me agitacion e propagandë, por me urdhën të Udbes Jugoslave. Për të mbritur deri në vitin 1975, në periudhën e viteve 60,
juve ndjeshit i survejuar, i ndjekur. Në mënyrë të veçantë, kjo për ndjekje filloi aty nga viti 1969, me urdhër të veçantë të Mehmet Sheut, sepse dyshoheshit edhe si spion i UDB-s. Po, por mendimi im është që këtë ka bindë fiqër Shehu, sepse Mehmet Shehut unë i kam shkru letër për shumë probleme për Kosovën dhe Kosovaret në 59-ën, që kërku zguzonte me zanë gojë qeshtjën e Kosovës, 5 qeshtje që i kam trajtu dhe argumentu, dhe ajmë ka këthy përgjigje pozitive dhe ka ngarku Manush Myftiu në atë ku ishte Minister i Arsimit që të gjitha të zbatohen, edhe ashtu ndodhi. Qeshtje e parë, shumë Kosovar të ri kishin ardhën në vitet 60 dhe të gjithë ishin të internum në 3 kampe, në Lakatun të Vlorës, në Seman të Firit dhe në Qerm të Lushnjës, me qindra dhe me vite. Tu ipet e drejt studimit gjithë atyne që dëshirojnë vazhdojnë universitetin. Instituti Historisë dhe i letërsisë atëherë kanë qenë në bashkë, historinë e Kosovës e ka shtrembru komplet. Tradhtarët i ka ba patriot dhe patriotet i ka ba tradhtar. Shtypi i përditshëm, askush nuk guxon të shkruaj një artikull për Kosovën. Lidhja e shkrimtarve dhe artistëve, asnjë shkrimtar nuk guxon të shkruaj një tregim apo një poezi për Kosovën, paktën deri në vitin 1912 që kemi qenë bashkë. Radio Tirana nuk jep asnjë këngë popullore kosovare, të paktën të ndonjë rapsodi. Dhe këto pak a shumë kanë qenë qeshje që i kam trajtu, edhe të gjitha këto janë miratu, edhe që nga jo kohë se kishin ardhë dhe shkrimtar të ri kosovarë, që nuk u botohi asgjë, si që ishte Agim Gjakova, Adem Istrefi, Sulejman Krasniqi, e të tjerë. Unë ngarkova unë nga Ministri i Arsimit që të hartojsha listat. Dhe unë në fakt i thash ministrit, për këte problem është një digaster tjetër që i merët. Ai me tha tekstualit, pse nuk e di unë atë digaster? Jo e dini, po e kam për detyrë mi avtan. Unë po ju autorizoj, si zavend kryeministër, antare i byros politike dhe minister i arsimit. Do të shkonin gjitha kampet dhe do të bani regjistrimin. Edhe do të na bini listën ne. Edhe ata që janë dvegjel që duhen me vazhdu shkollat e mesme. Unë fakt kam shku, por nuk kam shku në kampe, së unë i disha pasojat. Kam shku, kam thirrur njerëz nga kampet, edhe i kam pyetur. Ata që i keni digjuju që duhen me vazhdu studimet, m'jepni emnat. Dhe si përfundim në 3 kampet, kam bledhun 150 studenta edhe 40 për shkollat e mesme. Në Lakatun kam shku vetë. Dhe të gjitha këto u miratun, po ashtu më thirri drejtori Institutit Historisë, për shtypin pastela i mrova gjithë kosovaret që mund të shkruajnë. Unë vetë kam botu artikullën e parë për Asarën Prishtinën në 62-shën me rastin e 50 vjetorit të shpallës pavarësisë, te gazeta Rinia. Tash do të kisha dëshirë të jepsha një pasqyrë të shkurtë të emigracionit shqiptar. Ma 48-s, këtu kanë ardhën shumë pak intelektual kosovar. Kryesisht kanë qenë njerëzit që kishin ikur nga burgjet ose që kishin frikë se do të burgoseshin për detyrime të mëdha që jo ngarkonin atje e tjera, edhe ata kanë qenë të internum. Por shumica e emigracionit ka qenë malazez. Ata të gjithë kanë qenë me shkollë, kapitena e deri kolonela. Tash këtu ne, si Kosovarë, për fatë keqë, trajtoheshim nacionalista.
kurse malazezet internacionalista. Ata edhe privilegje kishin, edhe të drejta studimi kishin. Kështu që ata nëzoren edhe gazetën e ty në Zas Lobodu. 56-ën, malazezet 90% u këthy në Malzi. Marun fakultetet, kur Krushovi shkoj në Jugoslavi dhe shvalli Jugoslavin që ndërton të socializmin, bile dhe ne, Rita Marko, në kam ledhun edhe ne shqiptarve, në ka thanë që init lirë mu këthy në Kosovë se Jugoslavia ndërton socializmin. Nga ne s'ka pranuat një, nërsa këtu, si që thash ma para ndronë vitit 60, atëre kanë vërshu Kosovarë të rji, që me arsim afërsisht shumisat të mesëm, me 8 vjeqare, në arsimtarë, por këta të gjithë pa përjashtim u internu në tri kampe si që përmenda për para. Për sa vite u mbajte në për këto kampe? Pala ka pas prej tyne që kanë nejtë edhe 5 vjetë edhe 6 vjetë. Edhe pasë ju mërzitin, edhe kërkun të kthehen në vendin e tyne, edhe shumisa prej tyne janë këthy. Të gjithë, pa përjashtim, ne kemi qenën të dyshimt edhe të survejum. Pa më varsish nga puna që këna ba, këna punu me gjithë shpirt, dhe jena përpjekun me krejtë forca tona që t'japim kontributin tonë këtu, po t'japim edhe diçka për Kosovën. Veçanërisht, ta shumë, jo për të mburën, po e kam pas pak ma theksuar. Bile edhe kur letën ja kam shkru me Sheut, jam konsultu me 2-3 shokë kosovar intelektual që këshin marru fakultet, ashtu edhe më këshilun që më të bëjshë një gjatil se do të kisha pasoja. Ju kam thanë tekstualisht, unë s'ka mardhën këtu me hangën një co bukë, sepse atë e kam pasun edhe në Kosovë, kam qenë arsim, edhe do të hajshë një co bukë, po kam marrë me kontribut diçka edhe për qeshin e Kosovës. Dhe kështu që i kam ba, si të thonë një fjale, kryen vete. Mora parasyshe dhe pasojët. E dinje ishë ndërgjeshëm që heret avon do kisha pasoja, po të pakten diçka do të bënja. Edhe vërtet, bana diçka. Sepse qindra Kosovarë kanë marrën fakultetet deri në vitet 70. Në vitin 70 në rronë krejtësisht, kurën Verhoxha u afru pak edhe hapi një deriqkë me Kosovën. Përse ndodhi kjo? Kjo të shti ndodhi se donte që demonstratat e 68-es, qenë demonstrata në kohën e duhen që kërkun për shpallin e Kosovës Republikë. Nuk u arritë Republika, po me kushtetutën e 74-es arritë në rangë shteti, por jo Republikë. Tash, në Verhoxha, katër Ciprisht nuk donte që Kosova të bëhej Republikë, se thoshte ka vetëm një Republikë, Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë. Prandaj s'mund të ketë dy Republika. Pra le ta di çdo njeri këtë, po të them me kompetencë, ai nuk e ka dashur Kosovën kur që ajo të jetë Republikë me vete. Për këtë arsye ai zbuti, si thua, marrëdhëniet me Jugosllavinë. Për këtë zbuti marrëdhëniet me Jugosllavinë, dhe shumë kuadra që kishte prej tyne, që mereshin me emigrantët edhe kosovarë, që kanë qenë njërë të mirë dhe sa kishin fuqi, janë mundu me i përkara të gjithë i shkarkoj. Dhe prurit e tjerë të ri, atërë kanë fillu arrestimet. Janë arrestu 1200 kosovarë. Që që gjithësejt ne në atë kohë, dhe me thonë mund kemi qenën të kë 9.000, 10.000 maksimumi, 6.000 të internum, 1.200 burgosun dhe 80% e tyne. Dyshim ka qenë edhe te kosovare që kanë ardhën në kohën e zogut. Te gjithë kanë qenën te veshgum, te kontrolum nga sigurimi i shtetit.
po naturisht jo vetëm kosovarët, kjo ishte më theks, po edhe ata që kishin marr pjesë në luftë. Dhe që kishin funksione drejtore të tjerë, të gjithë mas viteve 70 u shkarkun me pretekste të ndryshme, atë një njeri nuk ka qenë prej nesh drejtor. Një përjashtim është ba vetëm për një Muhammed Burdynë. Mirë po edhe atë më vonë pasaj e shkarkun me motivacionin emancipimi i gruës dhe duhet jetë grua drejtoresha dhe këte e shkarkun dhe të tjeret atë një përveç mësus të thjesht, atë një detyr tjetër dhe gjithmonë të dyshim, punojnë shumë, por për të mbulu këmbët. Kjo ishte parulla e sigurimit tonë, fatkesisht. Një, e dyta ata kanë punu vazhdimisht me udhën Jugoslave lidhur me emigracionin kosovar, shqiptar, gjitha treva shqiptare, që nga Ulqini e degtertin e Strugë. Le të vim tek figura e Asan Prishtinës, duke ju rikthyer momentit që ju takuat profesorin tuaj Alex Buda. Po. Vitin 57 kam marru studimet e larta, kështu që në vitin 57, 58, 59 jam marrur me hulumtimin e dokumentave për Asan Prishtinën. Por një ndihmë të madhe më ka dhënë profesor Ahmed Gashi ndjer dhe kur ja shpjegova ai me tha, mos u mërzit birot, do të vi koha që edhe Hasani do të azej venin e vetë, nofta jo sa e meriton, po të pak të në tratar nuk do t'jetë. Dhe tashti, masi bana këte përgatitje, bisedova me profesor Gashin, profesor Zekria Regjen, që figura të njohuna kosovare, Abdurrahim Buzën, profesor Selman Rizën e të tjerë. Dhe në këte kohë, 59-ën, si që dini, Enver Hoxha ishte në prag të prishjeve të marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik. Dhe në këte periudhë, ai lejoj një frymëmarrje të vogël kombëtare. Dhe këte periudhë pikrisht e kam shfrytzuar. Jo vetëm për Asan Prishtinën, po për shumë figura kosovare që u riabilituan me rastin e 50 vjetorit të shpallës pavarësisë. Kemi bërë një mbledhje në shtëpinë time. Profesor Gashi kishte ruajtur 20 copë kujtime të Asan Prishtinës për këngëritjen e vitit 1912. Kështu që shkova unë te drejtori institutit, bisedova, më dha përgjigje mas sa kohë, ishin dakord që të bëhet një simpozium. Kanë marrë pjesë ta persona që thash, por ndërkohë kisha biseduar edhe me bashkëpunëtor të institutit, që njihesha mirë, si që ishe Zia Shkodra, Hysni Myzyri, Ligor Mile. Dy ditë ma dite ka vazhdu dhe në 10. Darë këtë diskutimet, dhe natën e dytë pas e kanë vazhdu diskutimet nga bashkëpunëtorët e institutit, cilët Selim Shpuze tjerë që në ndihmon shumë, dhe si përfundim u vendosë, jo vetëm Asan Prishtina, po gjitha figurat kosovare të rishikohen, të vjen në vendin e vetë, edhe disa gjera, në fakt u korrigjuan një pjesë mirë edhe ngjarjeve të historisë Kosovës, por meten ende shumë. Por, Asan Prishtina u vendos që të hynë në gjitha tekstet të historisë si patriot. Letë vim tek historia juaj. Në vitin 1979 më thatë që juve ju dënuan. Dënimi ishte 9 vjet burg. Them të drejten, unë e kisha marrë vesh që në fillim, dhe me thanë, 69-ën që survejohesha që nga lartë. Me gjitha te, me që kisha një bindjet plot që nga bimë s'kisha banë një jetën time, fare nuk jam shqetsu. Kam vazhdu punën normalisht pa u trazu fare.
Dhe tash, me thënë të drejtën, për të evitu këtë duke ditur, në 75-ën dolin një urdhën nga Ministria e Arsimit që ata arsimtarë që kanë dëshirë me dalë vullnetarë, me shku në zonat thella, me ndihmu se kemi shumë nevojë. Dhe unë me që e disha këtë punë, kushtet nuk i kisha, se kisha gruën dhe dy vajzat e vogla. Por me gjitha te u konsultova me gruan dhe vendosëm edhe ajo ra dakord që unë dilësha vullnetar. Po, ishte edhe shpresën tani duke dalën vullnetar, do ta kisha ndofta matë letë, ajo kishtë qenë e kundërta. Ma vonë mora vesh unë që do arresohesha që në 72-shin, por operative që më kanë surveju mu, nuk kanë pranu me firmosë, edhe është për të që ditun. Kur ka marë pa fajsin, atje thuhet, 11 operativ e kanë veshgu, 10 në Tiranë, 1 në Mirdit, dhe atë njëni prej ty në s'ka dhanë informacion se Gani Demirat Koceri ka kry krim kundra shtetit, e përsëri 2 herë. Dhe me gjitha te, unë arrestohem. Ta është i ndërgun Mirdit. Provokime kam pa shumë Mirdit, që sigurisht të nxitun nga sigurimi shtetit, që të më lidhnin të dhana për mu. Por unë, përveç që se kisha të mendim, asë më shkon të menja, unë kisha halin për Kosovën, këtu absolutisht se kisha ndërmendë, sepse këtu vetë qeveri e mire keqe ishte shteti pavarun. Kosova ishte pushtuar nga Serbia, nga Jugoslavia, nga dy, jo një, po dy. Prandaj, unë mendojshë vetëm për andej. Për këte ishte problem tjetër asë nuk shkot në menja kur. Me gjitha te i përbalova gjitha to provokime, dhe ashtë do njëri u përgjigje, por urni ishte që unë duhet të arrestohesha. Dhe me 10 shkurt të vitit 78, me arrestojnë. Ne kemi qenën 4 Kosovar një mërdit. 4 këna qenë me fakultete. 3 janë arrestu në mënyrat të ndryshme. I pari, Ymer Lugaliu kishtë maru për gjuhë letërsi, ka qenë gjimnazin e Rshenit, për arsimtar shumë i pregaditun, kur u ba që ose zgabohem kongresi i 7. Edhe e kanë arrestu publikisht në mbledhjen që delegatit po flisnin për sukseset e kongresit të 7. Aty kryetari i degës e ka marrë fjalën, mes nesh do të kemi edhe armi shumë të rrezikshëm, siç është Ymer Lugaliu. Edhe aty ja kanë vu prangat publikisht. I dyti Kolnikçi ka qenun agronom i shkëlqyer. Dhe të tretin mua. Në qunë kurbnesh, sa ati ishte operative që duhet bënd ato para përgatitjet, në një formë tjetër, më thanë që kërkon operativi ishë arsimtar në kurbnesh, kur shkoj atje gjej 10 oficera, 2 civila, civili ishte operative dhe shefi jetusit një Sokol Shazi, nga Shkodra, sa hyra unë, u qunë të gjithë në kamë. I përshëndeta, kishin një karikë aty, ullu, ulla. Edhe në zora unë se pisha doanë në atërë dhe sot paketën e cigareve, jo, tha kjo civili, në takon ne. Dori paketën aj, unë shkrepsen, janë ndezë ati cigaren, ndezë për vetën dhe kamen mi kam. Më thot njihemi, unë jam shefi e të usisi, degët punëve të mërenshme të rshenit, ta shokët janë oficera, operativin po e njërë. Sot e kam pa, thash për herë të parë. Thot e dim pëse kemi ardhën? Jo, i thash. Tha ne kemi ardhën me të arrestu ty. A ka mundësi të di pëse? Po, tha.
për veprimtari të gjatë armiqësore kundër Partisë dhe Pushtetit Popullor. Unë qeshë. Është e vërteta se kam veprimtari të gjatë, po kam tash në dobi të zhvillimit të arsimit, kulturës dhe të edukimit të brezit të ri. Po jo veprimtari armiqësore, këte do të shojmë. Edhe këte skeqa që sot e 100 vjetë me mu, këte e ke. Kanë shku, kanë kontrolu dhomen ku flenja unë atje, s'kanë gjetën atë një material, atëre, më kanë lidhën, tire një policë, mi vunë hekurat për para, vetëm formalisht, më potën gjipë, kur unisim, kur neshi është me kthesa, kur shof, kishte një 6 kamiona me ushtarë, një 3 kamiona me policë. Edhe i them ti shefit hetusis, mare, po pse s'keni marrë edhe garnizonin e Burrelit? Për një mësus të thjesht, ashtë, ju më thirë që të atje visha vetun. S'kishit nevoj, mi shqetsu gjitha njerëz. Në që në degën e mbrenshme, u banë ato formalitetet, dhe, natyrisht, mu këtë ema kështë parashiku, baba më ka arë një parantet në 72-shin, dhe unë kisha zanë shumë shoke miqë, 3 muaj kanë jetë baba, s'kanë pushu duke arë për urim, dhe para se ti këtë me tha, biro e di që është partia jonë, pushteti jynë, por ti nuk e njoftë njeri këtu, unë jam baba ju të di, e atë një qeverie nuk i dhje mirë që një jabanëgji i ardhën të kryoj një shoqëri kaq të madhe e krejt me universitet. Pra ndaj diçka do të ndodhi, por uaj nderin, por uaj të nderin, prap do të amare zhvetën, do të jo ka qësa jeta një, po aty afe. Po nuk e rujte, keme marë punë. Jo, mërë babe, mora me të miru në këtu sosia atje. Mirë, mirë, tha, po këtu fjallë të babes mos i arro. Kur më thanë të kemi arë me të arrestu, mu kujtu në fjallë të babes. Edhe ashtu e mbajta fjallën e babes, edhe të karakteri tim, natyrisht. Tash këta kishin urdhën vetëm me më izolu. Matë një jave, natyrisht, se ndiva vetën shumë mush nga turpi, nga nxancit, ishë nxancit, kolegët, rrethi familjar, unë isha Kosovar, gjithë propaganda do të baje se matë 25 vjetë e zbulu ma gjentin e Udbes Jugoslave, se me njëhena pak donin me këte njeve. Edhe kjo një 3-4 ditë vetëm që s'kam lujtë menç, nga turpi, jo nga friga. Nëse ma në fund e mora vetëm. Dhe më kanë thirë matë një jave, shef jetusis Sokol Shazi, me firmosun urnin e prokurorit përgjeshëm të arrestimit. Edhe ma nxori. Dhe vuri dorën, bi motivacionin. Edhe që isha unë, thash, po mirë me keke, hyqë dorën, thash. Ta ledzoju në motivacionin, së është e drejta ime. Jo, thas, ka nevojët një formalizim të si për që u vurën djeni. Ja, thash. Si për fundime mashtrova, mirë, thash, po e firmos këthepë për mësë. Edhe firmos aty më shpejtë. Nuk kam qenë atë nuk jam, armik i partisë dhe i pushtetit popullorë. Ka një demirat koseri. O, tha që ma hodhe. Tash, ti mund tush këte. Ka mjetë e une që të bëj të hedhi zhvalle. Kjo është e vërtetësh. I kete gjitha, po një gjamë mos harrothash. Unë jam përgadit për baloj torturat ma të mërshme të Udbes Jugoslave. Në këte kohë ka hy kryetari i degës, Skender Lika, nga fshati Mehmet Shehut. Edhe, tha, gani Rat Koceri, që je masku me mbiemnin Demiri. Po, tha, shë është e vërtet. Ashtu, tha, si ministri juaj, Kadri Hasbiu, që e ka mbiemnin Dautaj dhe manë si mbiemen emnin e babes. Të i kësha pas në zanë shmi të Kadrion. E dyta,
para se me ta vu, tha, me t'i vu hekur aty, tha, ne kena marrë thikën, tha, dhe ja kena vu veti në dhem, apo të në dhem. Edhe kjo, thash, është e vërtet. I kini të gjitha llojet e kalibrave. E ke marrë thikën, po e ke marrë nga tehu. Atërë më ka dalë për para. Tha, ti je ka po banda i të gjithë Kosovarve. Atërë jam që unë kam. Dhe gjothash, ty edhe atyne që ta kanë servirë këte se ti nuk me nje, kam me ju nje kësi hije kudo që t'jeni, e kudo që t'jam, sepse ne Kosovaret nuk kemi artu të kryojnë banda dhe mut me zjedhin kretar bande, po kemi artë e partia jonë dhe të pushteti jynë. Dhe t'ashti unë dhe të rohëm t'jap logari për para disa oficereve të mi të pandërqeshëm, pa njenë komtare, edhe jam ullë. Ka dalë, kjo ka qenë etusia. Me gjithë presjone që ju kanë ba, absolutisht ka pranu asnjë me ardhë dëshmitar Kosovarë kumrameje. 12 muaj më kanë majtë në etusi, pa më pyëtën ma absolutisht. Vetëm kërë më kanë djerë në gjyqë, atë dëshmitarët nuk më kanë pru në etusi më balafaqu. Aty pasaj ishte vetëm gruja, edhe një nip. Nipi nuk e kanë pa nipi gruasë. Kur pash dëshmitarë që nuk i kisha pa me sy, unë ngrita i revoltuar kullu. Nuk keni turp, thash, i digjoni këta maskarej, që unë si kam pa hecin me një kama, me dy kama dhe me keni pru këtu në qysh. Atëherë prokurori ka ndërhy. Ullu thotë se ne nuk lejojmë ty këtu të bajsh dërdërdër. Si që kanë një shpreje. Atëherë, kam thanë, ta bafshe, ta kthefshe shpion i Beogradit, dhe dy polici kam hedhun tutje, jam mundu me ka për flokesh ka hynë në tavolinë. Kryetari trupi gjykus, Petrit Serjani, sot avukat, kanë hynë mes ganitot, mos të lutën. Kështu që u prish gjygji, zvinin dëshmitare si përfundim 9 vjetë. Burgë, në atë kohë gruja njepë, se ka vdekun, dhash mos ke frikë që s'kam ba atë një gabim njetin time. E dita edhe unë do të një kap mas hapi. Edhe më dërgun në burgun e Tiranës, prej aty të pasim që unë balsh. La balshi, unë kam ba dy letra, Komitetit Qëndrorë Byros Politike, një se si po na arrestoj ne Kosovarve, dhe tjetërën kjo nuk qenë ka vetëm me Kosovarët, po për gjithë popullin shqiptarë. Dhe atje akuzoj sigurimin, operativet dhe kërkoj si përfundim tri gjëra. Bahet një amnisti e përgjithshme se këtu njerëzit 90% janë pa faj. Për speca, për domate e për gjëra krejtë ordinere. E dyta, hetusia duhet të ndahet nga sigurimi. Dhe prokurorit e gjukatat i kenë kompetencat e veta. Aty pas e i përshkruj se si njerëzit rritë dënohen. Mjafton të më operativit të drejtoj gishtin të regut, ndajteje dalin me 10 dëshmitar, i hanë edhe 10 vjetë tjera burgë, si kur hanë një loku me arra. Në fakt, në 82-shin, doli amnisti, pas të ju këty prap falje. Falja për sëri të lenë të denum. Të falje denimi i metrën për shemull, por ama i denum një jetë, se asë guzo kush, si që di, një burgosun, edhe kure kryn të denimin, ati së guzon të kush me shku për urim. Atë në dasëm, atë në dekat, dhe pra ishte edhe makese sa në burg, se në burg kishëm shok. Ishte me ranë, lirimi se sa burgu.
pastaj të ridënohesh për një gjë që ti je dënu. Një herë, dy herë, deri në tri herë. O dënu 10 vjet, o dënu herën e dytë, 10, 20. O dënu herën e tretë, 10, 30 vjet. Pra, atë që kishim plan sigurimi, vitet, të akuzonte për agent, nuk argumentonte, të kthente agitacion e propagandë dhe arrinte atje ku kishte qëllimin, përsëri. Pra, ligji i agitacionit ka qenë më i poshtri, sepse asë njeri po të arrestohi, me çdo lloj motivacioni, atëre të kthenin në agitacion e propagandë. Këte e pohon vetë Enver Hoxha, te titistet, kur e thret Kadri Hasbiun, me i kërku logari për Mehmet Shehun që si më ka dhanë atë një informacion, thot, kur arrestoshe njerëz që i thonin s'ka spece e domaten treg, vishe me lajmërëshe. Do me thona i din të gjithë që arrestoheshin për spece e domaten që s'kishte. S'kishte më revoltohe njeri, unë e 2 orës mujta me marë spece e domaten. Edhe ti hashe 10 vjetë. Quhej agitacion e propagandë. Pastaj atje përsëritë e përsëri, ato speca e domate. Megjithatë, ju arritët më në fund që ta fitonit pafajësinë. Njëjtën kohë, edhe gruaja e ndjerë, ka bë njëjtën kërkesë si puna ime. Ajo jashtë pa pat lidhje. Unë kam bërë, nga mrena e ka bërë nga jashtë, duke argumentu që unë isha pa faj. Unë nanën tjetër. Kur u arrestu Kadri Hasbiu, pastej, u bahe Kuran Nisaj Ministri Mbrenshë. Dhe i shkrova një letër nga spaqi se u prish balshi, edhe nga qunë disa vend spaqi, disa i qunë lejë u hapë një burgeri. Dhe i bie në dorë një oficerit nga Malësia e Madhe, Zefqeli, ai kishte bërë një denoncim për fiqërshehun që është agent i Udbes Jugoslave. Dhe kanë denu 3 vjetë e kanë qunë fonderi në uzinën e traktorave. Kur është arrestu fiqëri me Kadriun, te e kanë liru dhe kanë bërë këshiltartë partë e Kuran Nisajtë. Ti bie në dorë kjo letra ime, kjo kishte pësu vetë. Dhe me njëherë ja jep ministrit që këte njëri duhet të alirojmë. Aj pas e i propozoj, Ramizalie ishte atëhere president, dhe me dekret posaçëm, me 12 maj të vitit 1983, jam liru nga burgu i Spaqit. Edhe nuk e ndiva knasin se kur las gjitha ta shoke, kuptom, që disha gjithë ishin pa faj si puna ime. Dhe komandantit, aty e njoha, thash unë nuk kam kërku falje, kam kërku pa fajsi. Ati më njështë pa vedish me i shpetoj. Dil nga ky ferr një herë edhe kërkoje papajsin nga jashtë. Kamion mas kamioni në orën 11 natës, kam qenë para gjimnazit Qemal Safa, se për para kam pa shpi në rrugë Duzi, mund për balë ambasadës Jugoslave. Edhe këtu të ashti ka shumë aludimi këta me qëllim, kanë pas lanu në aty. Mas i dola nga burgu, 95% të shokve dhe të miqve Kosovare dhe vendas me kanë ardhë për urim. Ka martu vajzën e madhe, kanë marrën pjesë nga shoket e mi 80 veta me gjithë gra prej ty në dhe antarë partije. Se kësha marrë ende pa fajsin. Dhe 10 orë të 84-ës më zdanë pa fajsia. Si moment të fundit, unë do doja të riktheshim ngjarjes vitit 1967. Asaj mbledhje, e cila u konsiderua si komplot. Komplot. Unë kisha botu deri në atë kohë disa artikuj. Dhe njësha këta shokët e institutit bashkëpunëtorët po thuaj të gjithë. Takojë Zia Shkodrën. O, të po të kërkonim të të ganje dhe shqyqyrë që të gjithë. Hymë në kafe, tupi kafe, të të di si është pura. Duam botojmë një artikull në zerin e poplit,
për dobësit e drejtuesve të Institutit Historisë edhe të Gjuhësisë. Por nuk kena se ku të mblidhemi. Unë patë keqë, kjo puna shkollaj o zja, i thash, mblidhemi në shpinë time. O, thash, po kush janë ta? Thotë, Dhimitër Pilika, Vebi Skenderi, Dila Veraci, Selman Riza, profesor Zekria Regja, thashë edhe mblidhimi, thashë në shpinë time, thashë edhe unë thashë kam përgatitur një material të tillë, ka kohë dhe me sot dhe me nesër do t'ja çoj komitetit qendror, prandaj unë kam gati materialet. Banesa juaj ndodhej në rrugën e Durrësit. Përball ambasadës jugoslave. Kena bisedu, thjesht vetëm për historinë, unë natyrisht për historinë, edhe Zjaj po për historinë, Dila Veraci për historinë, Vebi Skenderi për publicistikën e këto, gjera dhe lamë si për fundim, që në bibliotekën kombëtare të bëjmë përmbledhje se cili vrejtet tona, edhe t'ja japim o Zjajtë, o Vebiu, cili të ndodhet në bibliotekë. U hartu kë artikull, kur u hartu, madhan me ledzu, në të vërtet, tashti edhe ishin shumë gjera, kishin bu pak gjera nga anë ime, po gjithë kishim nga pak, jo shumë, po ato thelpsoret. Edhe thash, zja thash, nuk më pëlqen kjo, thash, me thanë të drejten, thash, une nuk e firmas. Dhe këta e qunë për botim. Me gjithë se sinjali ishte dhanën që të shkruaj ky artikull dhe të qoje të gzeri popullit, pa ta je kanë mohu dhe nuk u botua. Bilat dit ka dalë me vonez gazeta Zeri Popullit. Urgjent, Fadil Paçrami, bashkë me Karamanyllin dhe antarët Komitetit Qendrorë, bajnë mbledhje në institut. Plasën Rupet, kundra profesor Selman Rizës, pase kundra Zjajtë, kundra këtyne bashkëpunëtorve të mbrenshëm, unë e mora vesh. Shkova në institut, pa gjitha nga fletë Rupet atje, pa është profesorit, si do mos Selman Rizës, merdi ja zakonisht keq. Si përfundim, shkoj puna tani në komitetin e partisë. Dy ditë vazhdoj mbledhja. Në atë kohë u arrestu Dila Veraci. Denime, si që thash, Selman Riza u denu u dërgu në Berat. Zja Shkodra u denu dhe u dërgu në Shingjin, 5 vjetë. Dhimitër Pilika në rrethin e Lushnjës, 7-8 vjetë. Dhe Ligor Mile në Korçë, nërsa te kun të ashti mbeti një pikpyetje e madhe. Dy shokë që i kisha shokë të ngu sigurimit, njeni që në fillim që jo thash Zë Saliu, ishte nën drejtori drejtori sigurimit të Tiranës, dhe tjetri Skender Baska kolonel, kryetar për emigracionin që më donë të jashtë mase, të ashtim thrasin këta të dy mua dhe mbajnë gjygjë. Edhe Skenderi më tha, unë të gani bolë, tha, ma nuk mund bahem ombrella jote. Tha shoku Skenderi, thash, në shpinë time përveç historisë, nuk është bisedu asë një fjalë tjetër, ju ndesh besonë, ndesh mos e besonë. Dhe artikullin nuk e kam firmosë, sepse ato që a kërkojshë a unë, që i gjushë a transishme nuk i kishin bu. Ju shikojeni. Por, që denohen njerëzit, për te artikull thash absolutisht si jam dakor, sepse s'ka asë gjak aty kundra partisë. Si përfundim, pastaj bat mledhja e kolegjumit ministrit në brendshme me më internu. Aty një oficer,
Në fakt, asë se kësha taku, asë kësha bisedu. Ganiu, thot, më ka taku, mo, thot. Unë përshkojshë me shërbime dhe më ka thonë, në shpinë time do të bëjmë një mbledhje disa historianë. Edhe më ka thonë, me emna. Që që i Ganiu, në ka vunë e djenine. Por, atje në dosjen time, është në nënvizuajen me 100 pyetje, pik pyetje me të kuqe. Kam botu shumë artikuj monografi, kam botu edhe 6 vepra. E para, kryngritja shqiptare vitit 1912, që janë ba shumë manipulime rreth saj. E dyta, Idris Seferi dhe Levizja Kombëtare në Kosovën Jug-Lindore. Kujtimet e mia, ballafaqim me jetën, e katërta, Adem Selimi Glavica, një intelektual nacionalist. Profesor Ahmet Gashi, rilinda si i fundit, dhe tashti kam botu monografit për gruan time të ndjerë, drithijet e lauretës. Zoti Granit, falenderoj që ishe sot në Histori me Zhurmës. Falenderoj që vë nga ju. Në këtë tokët lullzuar në jug të Balkanit, gjatë bregdetit Adriatikut, shtrihet atë dheu jyni shtrejnëte, Republika Populore e Shqipëris. Si di valbon val do kun të gjenë, Stolit rall natyrat kadhruar, si proj që zbret luginave i kuluar, dhe çdo pengesë rrugës ka përcen, o vendi im i ri di shëmbëllen. Njerëzit e tu zemrat i kanë të dlira, si ujt e lurës lartë në malet e lira. Sare të paçmuar t'i rua në atë dhe, vend t'i bekuar, nga zemra jon për ty me dashuri, fjalët burojnë, lullëzo o Shqipëri. Muret e kështjellave në kujtojnë luftën heroike të popullit ton kundër zaptuesve të huaj. Kështjella e Gjirokastrës ndërtuar në shekullin e 12. Ajo numërojë si një nga më të fuqishmet në Europë. Në nënflamurin luftës për liri dhe pambarësi kombëtare u zhvillua historia e atë dheut tonë. Faqet ndriturat të kësaj historie i kushtohen krujës legendare. Ende tingëllojnë në vesh të shqiptarëve fjalët e zjarta. Lirinë nuk ja usolla unë, atë gjeta në zemrat tuaja. Me këto fjalë ju drejtua popullit, prinsi i Shqipërisë në shekullin e 15, Gjergj Kastrioti i quajtur Skënderbe. Pranvera lulëzon në tokën shqiptare, pranvera e socializmit. Në rrugët e Tiranës parakalon në linije e Shqipërisë, shpresa e ardhmë e saj. Nën
flamujt e njëmaj, në flamujt e paqes dhe demokracis, marshon Shqipëria e re. Marshon në rrath të shtrënguara, rrëfleksit dashur e mërkogja, rreth partisë vend të punës. Lullet më të bukura pranderore, shoku të nder. Familjen paqdashëse të demokracive popullore e lidhur për jetë me bashkimin sovjetik, Shqipëria e lirë ecë përpara në luftën për paqë dhe socializëm. Rritën të lumëtur, që të shtojnë çdo ditë fitoret e popullit, që të lulëzojë jetë e re, për këtë punon e kujdeset pushteti popullor. Në 10 korrik në stadiumin kombëtar Kemal Stafa, u zhvillua ndeshja për kampionatin kombëtar të futbollit nërmjet skuadrës Dinamo të Tiranës dhe Partizanit të Ushtrisë. Topin e gjuajnë të parët futbollistët e skuadrës Partizani, që në fillim ndeshja zhvillohet me një ritëm të shpejtë. Të dyja skuadrat ndodhen në përpjekje të vazhdueshme për shënimin e golit të parë. Me një hedhje të bukur, Vogli e pret topin. Skuadra Partizanit paraqitet mjaft energjike dhe ndjen veten të sigurt për fitimin e titullit kampionit. Por se papritur, dinamovitit bën një zbritje të shpejt dhe shënojnë golin e parë. Në lojën e dytë mbasi u bë barazimi i golave, skuadra e Partizanit kalon në mbrojtje, duke lejuar kështu që topi të qëndrojë vazhdimisht në portën e saj. Dinamovitët vazhdojnë në zbritje të rrëfeshme. Në minutën e fundit, ata shënojnë golin e dytë, që i dha atyre kupën e kampionit në futboll të Republikës Popullore të Shqipërisë për vitin 1952. Do të qëndrojmë sonte dhe në periudhën e parë të artë të Dinamos. Dinamo krijohet në vitin 1950. I ftuar sot në historinë me zhurmues është një nga emrat e shquar të sportit të futbollit ton, zoti Sabri Peqini, mjeshtër i madh i sportit. Mirëserve. Mirëserve. Përpara se të vim tek themelimi i Dinamos, ju e keni filluar sportin, futbollin, që në fillim të viteve 40. Po, futbollin e kam filluar që në moshë të vogël. Në moshën kur isha rreth 15 vjetë, ishim shijak, më honë cilë familje, originën e kom nga Belqë Elbasanit, atje kom linë, po në moshën një vjeqare, kemi qenë internu në shijak, aty u stabilizum, aty kalova fëminin dhe rinin të eme kërëtan. Filova dhe fotbollin me shokët e mjetë herë më atëko, si tipi shkathët të sen, më aktivizun me tritë e shijakut, neshet atëherë në atë kohë se ishte kohë lufte, i bëjshim këshu me tritë e Tiranës, me tritë e Kavajës, me tritë e Durësit, tri me tri me i fjallë. Në 26-ën, pasaj kom marë pjesë me ekipin e parë të shijakut, onë që ishte në kategorinë e parë në grupin B, edhe kom dalë edhe gollë shënu si më i mirë në atë vitë, që që më dollë i qikë nëmi si lojtarë me perspektivë. Në 27-ën, nga Tirana ka ardha Dem Karapici, një lojtari famshëm edhe për dhe kokëti ka marru në Itali, edhe Selman Stërmasi, që njifet edhe e si njeri për klub Tiranës,
erdhën me marë mu me këtë vishat luqe me Sport Club Tiranë. Mirë pa unë si rjesën vitë e zërë, thëshë, të shkoj të luj me lojtarët e ekipit komtarë që fitu në Balkanjatën e 26-ës, edhe nuk pranova, dy herë edhe nuk pranova. Derin në 7-or, 8-or të 29-ës, lujta me Shijakun, ishë edhe në arsim se kështë marru normale në Elbasanit, morë në ushtarë, mori Partizani, me qenë se më kështë dali që i kënomi, të Partizani kam ne deri nga 10-ori i 29-ës, në atë kohë po kryohësh ekipi Dinamos, Ministrisë Mërënqme, edhe krahas lojtarëve të kërinë piketuot e në përrethe, nga Partizani morën tre vetë, morën Gjotë Shakirin, Zini Gjinalin, që ishin lojtarët mirë, tomtarës ata, edhe ishin mashin si kaptera rështerë me rogat për futbolin. Edhe unë si ushtari ri me qenë, se më këshin pa, u ishim tre vetë nga Partizani. Pas ta erdhën nga Shkodra, nga Kavaja, nga Durrësi, u bëm 14 vetë në 5 ditën. Kampionatin e parë e morëm ne në 5 ditën. Edhe 5 vjetë që kom lujtë me Dinamon, fitum 4 kampionate, 5 kupa. E ato 5 vjetë, të më thonë, kemi qenë absolut i pa u lovë drukur, i thonë e sapit. Për fakt të keq, ka një detaj që nga jo 11-çe e famshme, vitit 1950, vetëm ju jeni gjallë. Ajo më thonë drejtën kërë e kujtoj kësu, kërë e shofë fotografinë, se e kam atë fotografinë në eshe sparë me lejën këtu, të 5 ditës, sigurisht ma lëndjehem, se gjithë ata shokët e mi, sot nuk janë ma. Kam me të vetëm unë. Po jemi me fatë që ju kemi sot në studio. Apo jo? Cili ka qenë aktiviteti parë ndërkomtarë? Ka qenë një turne misorë në Mosgabohem? Kemi bërë disa turne, po flasë për ndeshën e parë, që kemi zhvillu këtu, kemi lujtë me komtarën bulgare. Kom lujtë edhe në atëherën 5 ditën, ka qenë nga Korriku i 5 ditës, e kemi fitu 2-1. Pastaj në gushti 7-orit 5 ditës, ishin ato planifikimet e ndeshëve mes të në demokracive, ndeshë e misore, në Rumani, në Hungari, në Çeki, me bërë një turne. Ne ishim grumullu në faktë si komtarën po Gradecë, sepse majme në tëhere ishte 20-22 temperaturën në Tiranë. Edhe atje ishte ma freske dhe pregatitim 20 ditë, ohon dhe përmjetë kishin trajner një Bik Jakova, që ka pas lujtë me Tiranë në kohët zogut. Shkum në Durë, sepse atëhere me avionëve se nuk ishe ka me kalu. Ne islejnë të Greku, ne islejnë të Jugoslavia, ne islejnë të Italiani, dhe vetë mja rrugë ishte me vapor, në përmjet vaporët, dhe ato ishin në vaporët e bashkimit sovjetik që i vishin këtu. Shkum Durrës, ishte kapiteni vaporët, vapor pasagjerës, në priti kapiteni 3 orë, nuk erdhën pasaportën. Dhe gjithë se kjo pun ishe i vjetë për para djesh, priti 3 orë i kapiteni dhe iku, në la. Ngellim ne pasaj, këtheu nga Durrësi në Tiranë, shko nga Tiranë në Durrës, këtheu gjithë ajo, stërvitje, qitha jo pregatitje, po thuj se kaloj kotë në zero. Ma në fund, erdi vapor malnash, ngarkoj fuqia zifti, që ja i 130 metre gjatë, jam majme në dhe emlin Taras Savchenko, komoditetet s'kishte, ishte i vapet mërshme, pas gjumis në zente, rishim Taras, si për vende rasak, ne i ven, ne i derim 12.000, mërena i të fyqet në ato kabinet e marinarët, dilte djersa kështu, mi të gjitha ka qenë ajo që unë kom shvëtu për qimesh atëherë dhe më thonë e kom këshu që kom betë gjallë hala. Tu herë si për fuqijat se filloj një shi këshu, për ishin edhe si për fuqijat, bërëshit i koma edhe bishe direkt në detë, detin me zeqim. Birë për fatë më futë koma në mes të rathët dhe të fuqijës, koma djathë. Hyni me zorkë e rathët, shumë të nëzirë shemosës, s'kishte njëri nga shiu. Tërhiqë që komën, djerë se të pëmdilqin, e kom zirë me zorë komën në urjepe, filloj hematoma, filloj në zimi e homja, kur shkova tjetë, qërë ka ndodhë shumë, më thëshë rofshin fuqijet, se thëshë dhe të isha në detë, ashtë unë. Si udhëtim diri në Rumani ka shku 7 ditë e 7 netë. Aty nuk e majme në 3 ditë, a 4 ditë sa kanë gjenë, po shifshim stamollin, që mungon të një nga lejtartë. Edhe ishim në fundë. A i përgjej që i thotë, më kuon shfiloni, ishin këta dytë, Bari, Kavaja, Bulevati. Po shkoj të thrasun, thotë këtë tjetë, nuk e majmen se cilin nga këta. Shkoj në tjetë nga fillimi, hudhën ato me gjithë këmishën në detë,
Edhe ne kështu po shifshim kështu të pa lëvizjet njerëzit atje se ishin nga ana pjesës europiane. Kur shohim aty unë thash që janë të turqi u lagën me këmishë, nuk na shkoi mendja. Mirë po tu kalu vapori kështu i njoftëm. Ngelëm ne u parem, kështu gjithë vetëm ai gjatë shaqiri, ai më rrafet pas edhe ai. I bërtiti qërbot më këshu, ato me në atua vovo, ma të skafi se lë kishtë televizje nga një në anë tjetër në Samoli, i mori, i nëzori në rrugë, i veturë, hypë në të punë 3 minutash. Pra u aratisën? U aratisën, da i loj vapore. Dhe erdhen... aratisja mund bëhe vetëm në një vënd si Turqia, sepse konsideroj si vënd kapitalist. Po, e s'kishim ambasadë në të heredin. Në loj vapore, me i fjalë, unë isha më shtetë bilin fund vapore dhe maj men si të ashti, erën nja dy marinarë, oficera me mataskaf aty, e njitën po thuj se këva, ma bëshin mu me dorë, hajde, hypë dhe me, gjelë burdak, u dhjo që më ka trojshin Turqe, u i shifë që këshu, i futaj të shame shqipo se zdishe, Turqi ishë më dhe, me i fjalë, erdi komisari vaporit, që shkoj në ambasadë sovjetike, se s'kishim ambasadë, ne, në mlodhe e tjenë dhëmë, majmë me në këtë që tu fillu nga Andon Mazreku, janë bërë për Ahmet gjithë, nga Lora Borici, me të lojtari që i ke ku dilë figura më të mëjë, të gjithë kemi qasi fmit, në u duk dhe më thonë si kur në zunë qili. As ushqim, as gjumë, kur kemi mërit në Rumani, Federata Rumune në njifte se në 26-ën kemi pas neshe më rëmë. Balkaniada. Në 28-ën po, në 29-ën po, njifeshin lojtarë njëli me tjetërin kështu. Nda panë këshin marrë veshë edhe avaritë që në kanadë dhe thanë ato të federatë që sini për neshje. Ku të shkoni në Hungarija, Hungarija për shkëllqenë. Rini këtu tre javë, boni stërvitit, hani pini, pas të shkoni, boni neshje, boni me ne. Mirë po, Hungarijës këshin qitë shpallë i për zdyti, mërshin telefon për ditë. Ne kemi qitë shpallë, së që ta gënjëjmë popullin për në dhe këti. U të të rumë, shkumë. Ta shti e keqë ma modhë që në nodhë ishë se ai ministri i fizikulturës në Hungari, Hegje Gjule, a maj me nevni, ju lutë të në Paris tonë, për gjejshër e trejnerë, godio, rrinë e tha këtu, boni në eshe se kemi që qëpallet, ne do t'i themi skuadrës, mos ju bëjnë ma shumë se 2-3 gole, se e dim që qaj u kanë nëllë. Tas një gjunë, të shkëm të bëjmë qekit parën zë me kësi, është ekip maj dobet. Shkëm qekit, hangër mja të rejtë, në eshe, kur u këthëm këtu, pas taj nga u përveshën me i natë, në thonë drejtën. Edhe, nga bonë 12. Onë që metet në histori kjo punë, po njërzit nuk e dinë se pse nga nodhi kjo punë. Po ta dinë me këto detaje, se është e justifikushme, për shemë. Unë talë është me shokët i thoshe, ku të me lujtë në Rumani, në Hungari, në në Refshia, ku kësus kemi bo, në që shkemi fuqime hecë. Kom lujtë në Rumani, unë nga 73 kile që i lishë, ku lushe fotbol, nga që nuk bëjshë stërvitje nga koma, të hongër, të pi, shkova 83 kile. Bikë e kova Rahmet Past, hëmër futu, ku të futu më profesori, dhe që unë sënë përheci, futu më, unë të lujë, s'ka një gjeri më, unë sënë të më shëfrynë, 83 kile. Nëse nga futu një gjashe në të, ku erëm tu, Hosteni ka qene o revista, në i thes me 21 topa, me 21 gole, të i bajt në kraha ne. Dhe tarë, kështë që kjo punë me fjallë që ai turneo famë shumë atëherë, por amo për mu ka qenë justifikushëm e njare që nga u zhvillun. Në stadiumin Çavdar të Sofjes, për para 10.000 spektatorve zhvillohet ndeshja miqësore ndërkombëtare e futbolit midis skuadrave kombëtare të Bullgarisë dhe Shqipërisë. Skuadra kombëtare e Shqipërisë. Skuadra kombëtare e Bullgarisë. Pas shkëmbimit tradicional të flamureve, fillon ndeshja e pritur me padurim nga publiku. Thank you.
do të jetë fitoria, kjo është kurrestja që i mundon të gjithë pjesëmarrësit në stadium. Vazhdon gjithë një pas aktuar fitoren me gjithë se dhe pak minuta i ndan nga mbarimi. Shqiptar do të dëshëronte të komunikon të fitoren, por ndeshja përfundon në barazin e dy skuadrave pa shënuar asnjë gol. Në vitin 1954 ju u rikthyet në Ungari, por kësaj radhe për të specializuar. Po. Ashtu ishën, me thonë drejtën, unë isha në kulmin e formës, atëherë kisha fillu me lutë edhe me ekipin kombëtare, ku diun, e ishë në gjenje shumë të mirë, bile në këshën zirë pykë të Dinamos, qendrë sulmus kërësorë, se ishë edhe fizikisht i qik i zhvillu. Unë thonë mu të shkësh në Ungari, se ishë me shkollë të mesme. Zdo ishë me shku, asë klubi, asë me urdi nga qeveria, nga shkova, nëse unë fitova, atje nga anë atjetër përsej. Unë njoftë me të lojtarë të famë shumë pushkash me shokë, me trajnerë, me famë botnore, që kishin Ungarisë në të vide, këtë dijo një në tjetën. Pra specializimi ishte për trajnerë? Për specializim për trajnerë. Pas taj kur u ktheva, në thyrë në zyrë ma në shmiftio, më tha mund dhe shkosh në Elbasan 3 vjetë, se ti e nga... Kur u kthyet që andej? 57-ën. Tha, ti e me origina ne, tha, Elbasan e më kategori 2, më kanë thonë, a mund dhe abisht në atë një mojë. Që ati thoi shumë, shumë, no. Nese filova punën, edhe lusha dhe vetë 3 vitet e para, se isha i ri, hala, edhe trajner, edhe lojtar. I qita kategorit parë vitën e dytë. Edhe u stabilizu, më transferoj opinioni pri herë, alarm gjithë publiku, tifozët, ma prishën. U bon 6, transferoj, prap ma prishën, u bon 9, transferoj, prap ma prishën. Dhe sa vjetë bët aty nga 3 vjetë? Gati 11. 11 vjetë. Ho? Por e mbajtët Elbasanin në kategorinë e parë? Po, parë ishte punove, se ishte ekipin rregull. Rahmet pas nonën, kur ishte Jashar Mezeqiu, ka qenë sekretari parë, java 7-8, komiteti partisë, i dojtë e mërë të imë, po qëketi, hajde të bëjë shpia këtu, i thotë të të rrim këtu, jo me do të martoj qunin, se ma le pa martu, ne i këtë imë në fund, mu të të ru me mlanë. Do me thënë u shqetsua nëna që ju do mbeteshit në Elbasan? Për një le pa u fiu, pa u martu. Nëse më në fund erdhi puna për shembull që në përmjet burrit motërs, ka qenë oficer nga Tropoja, edhe ajo bo shkas i kushurinën e vetë, më në që nda boni lidhjen, familjarisht një feshim, sepse ajo kështë marrë në motërn teme, dhe më thangë shtu. U isha në Elbasan me thonë drejten, po mosha ka herë botë vetën, që është e vërteta. Se kaloj që i koha mu më bosh 37-8, edhe atëhere i bojshë bishë gjitha gjënë, të më thoshin në Elbasan dokte, ja që e ka shkurtën, dokte ja që e ka gjatë, dokte e pasa flokët shumë, i bojshë bishë gjitha gjënë, ka që i dojshë e më rëshmanë, duke që i e te për të fjesa. Do më thënë thuet që mu ka jeti të leo pa martuar, unë por juve ju la futbolin. Unë i them gjithë dhe, që i mos e kaloni normat shumë, se pas ta i ngellë një fare. E se u bojshë e pe kjo punë, edhe unë u fjova, e qujnë. E dje Peqinit është, se mbi emnin e kanë Mulesmani, po kanë mbi emnin të temë. Edhe me thonë drejten, kemi këbohë një jetë jashtë zakonisht mirë, më kanë imu shumë gjatë gjithë kohë, si unë kam qenë si trajner, kam pas vështërësit në rëshme një në tjetën, ka qenë krahu i djathë në jemi. Plus pas taj që më lindi dhe vajza Anila, mas 2 vjecë më lindi dhe një djallë, dhe me thonë një om krenarë, që kam një gru dhe fmi të tilë. Erdhën Federatë Futbolit përsa i trajnerë, inspektor,
aty punova 3-4 vjet, 5 vjet, prej aty pedagog në Institut Fizikulturës me Meshtrin, prej aty trajner ke ekipi Dinamos, fitum dhe gjatë 2 vjetve që ishëm 2 kampionate medalj dhe arë Spartakjas, pasaj kom levis në për rrethe, këshu fillon nga Tropoja, Rëshqeni, Shijaku, Pogardeci, Elbasoni, Berati, Lushja, Firi, Gjirokastrë, që më thonë kom kërkojshin këshu nga i muj, 2-3 muj, kam bërëdhë më hëmë 4 anë shkut. Sepse kjo ishte detyra dhe puna një inspektorit federatës. Se së para kishte shumë trajner artere, unë ishte specializu jashtë, i vetë me trajner që i meta, dhe më nësaj qoku tjetër që pa tjenë me muvdik, dhe më hëmë që isha me 2-3 vjetë specializim. Kështu vazhdova me i fjallë një atë periudhë, një anë e tjetë. Pasaj kam lujtë me komtarë, kam qenë njëmë së trajner me komtarën, me i trajner Rumun, Balanescu me komtarën e parë, kom qenë trajner me ekipin komtarë Shpresa, trajner me ekipin komtarë Trivet. Më në këshu që i kom bredhë shumë dhe kom i qikë bagash shumë të zjanu, kur i thonë si futbolist dhe si trajner në dhe qënë ti. Mirë, një nga ngjarjet më të rëndësishme si trajner, ju qëfar kujtoni? Edhe sot kur e menoj, duket si andër, kur Elbasoni po dilte nga kategoria, kur u isha në Tiranë atëherë. Në zhvit? Në 78-ën. Edhe erdhën me qenë se kishin besim të madhë këmë, të madhë që kësha përnu ka që vjetë, delegacion nga Komiteti Partisë, Ekzekutive, të këtë tifozë, dhe në e këte që të shkojshë ati një mojshë. Mirë pa unë kisha nëndën rëpët pas në atë kocë mund, ishte nëndë dhe sa vjetë, thashë unë nuk ka mundë si marë. Isha lë bëndë ma mirë këtë. Nëna vdikë rëpët pas, erdhën ma dy autobus pëllot tifozë nga Komiteti Partisë, Ekzekutive, mas du javë zherën prapë, ishte motre gjallë dhe gruja. Thotë mu kanë arë prapë, po i vjezër me arë, thotë tu kanë morën telefon. I morën telefon dhe ishin në Volga, në hotel Drini, ma që i thonë dhe shi. A monë thonë dhe ti, ne edhim se qarë sikleti jeti, po së pëndalojnë njerëzi, pëse së nga bini, pëse së nga monë. Shkovo, ne se monë, pritit sekretari pare, to paria venit, edhe ushtru më të në mua bete si i për njënë tjetën. Mirë po neshit i kishtë Elbasoni në atë periudë, ishin 4 neshit e funit. Me Vlorën, me Shkodrën, me Dinamën, me Tiranën. Ata s'kishin marë 13 pikë gjatë gjithë kampionatit. I thashtë sekretarit parë, dhe erëm ka qenë Piro Konti, sekretarit parë. Thashtë, shoku Piro, thashtë, në sija punë, thashtë, u me letër e shpëtoj, thashtu, thashtë, marë i letër, thashtë, me lapsë, këtu marim 2 pikë, tuk, një shpëtoj. Po, thashtë, normalisht, thashtë, po thash me prunë trajnerët më të mirë botës, nuk kanë që i bëjnë. Me këtë djenë edhe me këta ekipe që i kanë bëjnë, që i kanë të cënim gjithë për kampionatë për vendë 2-3. Thash unë për hatër të njerës dhe të ka marë, thash, bëjë që atë bëjnë. Mirë për fatë kër i thonë, dhe ashtë ndovi shanë dikoj edhe e shkumja i me i qika, mobilizimi, i lejtarë dhe tifozë dhe këtë djenë. Me i fjallë pa e zjatë marë, bom në eshe në parë në Shkodër 0-0, bërti që në tifozët, pëse në përshë një punë, mërë ju këni dalë nga kategoria. Dollim me Vlorën 0-0, se nuk du të azjasë, me Dinamon që unë i kisha lojtarë para 2 vjeqë, Shkova i kapa, ta thëshmë, në bonin e një, a monë dhe në ka kapë zëvenç minisi, fiqor shëhu, në ka thonë, për pash njeri i që i glenë i gjënë, dhe i qojë matarneshë, a monë se s'kemi që bëjmë, thënë, kemi frikë gëllajë. I thëmë të në suatës lunë, dhe se nuk lojnë një, lujtën burë nishtë e kemi fitu një me zera, me hakë. Me Tiranën e këshim regulluj, fare kuj libri, këshumë, dhe thëmë neshe në funit, barazum në atet, të ashti korë që doli me ne, baras me pikë. Një kështë puna, shorti, për të bëtë dy neshe, që maroj kampionati. Kush delë, o Elbasoni, o korëqa. Vinë federatën, hodhë shortin, unë kam pa të punu vetë, atë me shorti bësha vetë, dhe shkom bje neshe e parë në Elbason për dreqë. Dhe më hënë që duhet bide e tje për të pas dytë. Thote sekretari federatës, vete ke fajnë, thote i pëse si bënë një manevër. Thash para e drejta më, e hongër dreqë i ka jërë, e drejta të bide. Ne se bom neshe në parë në Elbason 0-0. U, korqarët më për qefe, ku dihë, ne dhe shkoqim në korqë me të bënë neshe në dytë. Mo një gjo që e kom boj qik me men, jo, unë se të ashti nuk isha filozofe ku di, unë se mund të bëjnë edhe shumë trajnerë tje. Po tete premte, para se me shku në koqë, bëna vetëm gjujtje penaltisht, po si kur të vi punë për penalti. Unë si një fshë lojtarë, një muje gjysë kisha. Edhe fillohëm, kom hek nga peshja, dy lojtarët komtarës, një leshi që ishe fenomen lojtarë, edhe një tjetër shpresës, gjushin keqë, vunë në cakë, peshë që unë, unë ishëm në ishëm në shkumë korqë,
Korçar, një dorën, kajt një, kajt dëhani, katër, dëhani, pesë, ku dion. 0-0 nuk për e zjasmo, me të mysh ku ishte arbitër nga Durrësi. 0-0 shtesa, erë puna ka penaltit. Ta mon që kisha parashikuhun që mund vi. Dullën aty, me të mysh ku ka boj gjotëre që ja them disave. Unë edhe ati e kam thonë e dyherë që arbitër ma trim se ti nuk kishe për gjetë në Europë, ma dhe, në atë neshje. A i thiri dy partierë, në fakt janë i ka që ishte gati 2 metra i gjatë, a i partieri me famë i Korçës. Dhe kjo Elbasanit ishte qka, ja. I thiri i tha, shiko, mos lëvizni pa u gjujtë topi, se unë ja u anulloj ja u përsërisë. Janë i të shi, si gjutë e parë, kjo Elbasanit i parë. Ja kuptoj kamën dhe pa gjujtë kjo hapi ti, 1 metra i gjysë 2 metra, e kapi. E anulloj, mirë për kushta bënda atë punë me anulloj i neshe që t'ishtë nga kategoria. E se t'ishtë në Elbasan ishte nërshë, po ishte në Korçë. Milet ishte në mund stadium i platë. E se vazhdu, në pastaj 5-5, me fjalli ishte puna penaltis 6. Të gjithë për mësë asin nuk më shifte në syrë më nga lejtarë. Se se merte përgjeqësi njëri. Kujtë më se, apë shumë, silu, kënesi, shofi gjyqë dvogëllu, në ishte lejtarë ordinerë. Me gjaketë shumë arritën komë. Thash, ky qëri, kështu duke të s'ka fri ky drejtën edhe me vetën. Thash, sulle, sulle vare i këshim një. Hajde këtu, thash. Thash, unë kom besim këti. Këtë punë, për t'i dhonë moral. S'ke fri, thash. Jo, për sërë s'kom fri. Hige gjaketën. E hoj gjaketën. Thash, unë një gjatë, ja, thash. Pri këtu, diri atje, me në unë si do t'gjushu. Nuk them gjuhu e kështu e ashtu. Thash, me në dhe vendos, thash, diri sa qëkosh për ta gjuhit. Edhe, thash, mos nërsho me ndim, po fillove, më njës me gjujt, e me nëve kështu të gjujt shumë, se ashtë herë e humë. Thash, edhe po humë, dikush do të humë, thash, thash, o, ne o Korçartë. Si të gjithë, ja vunë, pa të herë Korçartë, se dhe i vogële. A, do ishin me hutu. Shkoj, po më qështë, pjani vetëm shumë, duhur të shumë i si gjujt. Thash, ti do gjujt të Korçari, atë burdën, unë e kisha me ekipin komtar shpresa në Kinë, ka marru institutin. Këta kështoli, këtu kryetari fizikulturës, i sekretar partije, për i bishin, thash, për më vdes në i, për i në lazem, pra, që keni mërë, thash, a mërë, thash, e hum këj, këtë në këtë, ku të ti ke hum, a mërë, thash, e kom pas në kinë, këtë e ja fot këtë, thash, këj. Me se, mërë vrulla i qëtësi e mëllë, a o i 15 metrë. A që që nërmbrojtës në Moskva përba? E, ha, ha, i trupi matë. Shtyllës për jashtë. Mori fund, fillu në ngrenë të lojtarë, i bërtitëm. A që do një me bërë, thash? Tu kini, thash, tu ka, thash, njërës ka 7-8 vjeç, thash, bova kje dhe qajnë, thash, i dulin nga kategoria. Thash, ne të bëjmë dasëm këtu, në Elbasan, thash. Asi lafe nuk du, asi gjo. I them ati shefit policis, mës në ashtë në gjomët, nuk ju ngetë njëri juve, thash. E kanë me ekipin vetë të këta, ma e men, thash. Ishte Enver Halili, sekretar partije, njifte mu nga futbolit, së briti aty i kuqe dhe shkete i vjetë keqë. Sa bri unë i me thonë, thë gjitha i shoku në verë pa vjetë keqë, thash mu, o Elbasoni o Korçë. Marë pa tha, këta kanë pas gjitha të avantajë, tha jo lumë, tha ju, tha duhe në. Ta që i kur unë isim, më rritëm po gardes një 300 vetë, të në pritë që kjo që i dulë Korça, po gardeqarë, të ura, që kjo kësu, në lumë turizmi me fjalë pa e zjatë, ishim me një dy të re shokun aty, thar, pim ka i shishe bjetë sane, mos e kemi hak lejtarë të letë pinë të thash ka i shishe. E unë nisëm. Unë vetur të ashim e vetur sekretari partije, autobuzi më apë me lejtarë. Kur shkojmë afer Elbasanit, një 200 e sa vetë, këshin zonë rrugën, ishin pi rrumblus, vohën për shëkyrë që ishë pëtu nga kategoria, e pritëshin ekipin. I thëmë ati shoferë dhe la, mos njësë dritën, thashtu se, po më zbritën mu këtu, thash, deri në mjesë majnë këtu, thash, amu, tifozët. Në luna, të atu për ti të abinote, se kështu kështë e emni një avja. Edhe, në luna, dhe talin, ata, thash, ku është për zorë, sabri, është mrapa në skuadën, në autobus, hapën rrugën, ata, i ka unë hypa në hotel, në gjohë është paterja në otën, aaa. E se, po, më rrimë dhe u ngremë në esër mjesë, po më të regoj që në avarit, pasaj gjatë penaltive. Të rëgoj që ishte e shefi i trektis, me një 5 shokë në shpi, të në gjuhë se gjithë, të në gjuhë radjat, si pa delë, ishte mo, edhe të në Republikë, të në vendet tjere, kështë të mëru kampionati, për kuriositet, ka shenë gjohë, ishin kush pa delë.
Edhe ai zoti shpise i shefi tregtis një jargon të ajo më lotë e kryt kur gjushin penaltit e tërgoshin të shok të vetë. Këtë që thonë, u bo, më lo u prapë, u bo në kërë që u bo. Ma në fundë më kur doli puna që, ama kur kishin një gjuhë emnin Sulevari që i dhash penaltin, na morin qafë sa për jokshin falë. Ku e gjetë ky me jadhonë këti penaltin e funit, se ishin lojtarë tjerë, në një. Dhe se ky nga gëzimit ashti kur maroj neshe, del këj për jashtë së vite treni e ti dhe kaloj që njerëzit kë para shpis me lokum, tu qeras njerëzit rrugës dhe të zishin gjo, që këshu, shpëtoj Elbasani e dhe këj dele shoqe, për për këtë dalë me të mathë, në qërë të nga flikje, bjerë me patalon, që këtë, e pregoj që ta të trektis, as birë, as konjak, as ven, as rakin, nuk ngeli në për klube atë nate, ishin botë tëpë. Edhe sot kërë me nëjështë si në djende që ishë Elbasani, duke të habiqë me honor. Mirë, ju që shpëtuat Elbasanin, qëfar shpërblimi morët? Por shpërblimi, unë kom qenë anti-shpërblimi, thonë që është e vërtetë. Unë po t'ishe i qik leka gji, dhe isha mush më pare në atë kose, për kasë më kërkojshin bile kërë kom shku në Elbasan, ata ja edhe ishin hutu në fakt nga gjendja që ishë, ata si leshin njërëzit pazarit, e me qëndë luj, me Gramshin e tjetër, me qëndë luj, me Pekinin e që ishin kërë ekipe këshumë. Edhe, unë hashe e fleshat në turizm, mirë po së dilë të djetë, që atë djetë e ishtë atëherë, djetë e vogël, po hargjosh edhe nga gjepi. Maroj këpë mund një në tjetër, unë hargjohu e një 4-5 mil lek nga gjepi në fakt, atëherë këshumë kështë e vlerë leku. Dhe ishë, si shkallon, dhe i thonë që jo, për këshumë e nejkë nejkë, kur shkova, që më thyrën edhe herë tjetër patën krisë, e këshin rraj lapsit edhe, sa më bërit nga falje, që thonë, sirë, nga s'kim të nashojnë men ne që ti, ke flenjë turizmi, ke horën turizmi, e ke hargju paret e gjepit, po në s'ko më arë, thash, për legë, për një, po në madhë, thash, në u më boj qefi, po në madhë, se hargjova. Dhe i se herës tjetër, pasaj nuk më lanë hargju, mos e shkova dhe i herja dy muaj tjetër, me i fjallë këshu nuk kam qenë leka gjithë, ku dhe që më kërkoshin, më thoshin ota, për interes futbolit, o për sortjapin... Interesi futbolit, po nuk ishte interes individi në atë ko. Jo, jo. Atere, interesi futbolit, interesi qytetit, ishte të mbeste në kategorinë e parë, por kontrat zbëj fjallë. Jo, jo, ashtu është në faktë. Mirë, unë duhet të qëndroj edhe njëherë në karierën tuaj si futbolist. Ju keni shnuar golin e parë për Dinamo. Pa. Do më dhe në momentin që Dinamo hyri në kategorinë e parë, në mars të 50-ës. Në mars të 50-ës, gol i parë mban firmën tuaj. Pa. Me? Me Lezhën këtu në Tiranë, Kemal Stafa. Edhe atë e kom si gjotë kujtim të bukur, me thonë, që është e vërteta. Se metet një historie, gol i parë i Dinamo, s'kush e ka bo Filani. Doa të qëndroj edhe në dy episode që kanë lidhje me karierën tuaj si futbolist. Një episode, ndeshja me Spartakun e Moskës. Po. Në vidin 1951. Ta shi me thonë drejtë të janë neshe me Spartaku në Moskës, për mu ka qenë komtarja e bashkimit sovjetik. Jo për mu, po dokumentume nga studentët që studioshin bashkimit sovjetik. Nga prunë fotografit. Ky major i ushtris, ky nën kolonel i ushtris, i ekipit ushtris. Ky po, edhe nja dytë Dinamos Moskës, pra ishte komtarja. Po ata nuk të njoshin me thonë, komtarë e bashkimit sovjetik me i komtarën tonë të vogullë 2-3 milion që. E javu në emnin Spartaku i Moskës. Bile unë kom lujtë atë ditë, se më ishe i qikë tip këshu që i trenerët kur kanë arë të huj që kemi pas jo Rumune, jo Hungareze, jo Sovjetik, ma të ko që i lusha fotbol. Mu më futëshin këshu se isha tip që i lusha edhe këtu edhe atje dhe më majtë në djatë dhe në sulë me këtion. Atë ditë me Spartaku më këshin vunë allot majtë. Unë lusha me zalaj majtë, dhëqë në faktë, zakonishtë. Allot majtë më shumë vunë. Ajë kundështari im ishte major. Jam maj me në dhe emnin, Qista Falov. Ati major. Mirë po, sovjetikët fizikisht kanë qenë shumë përgatit. Alë, fizikisht. Ne hishme të ajë mrapa. Në nishin koma komës, në lenshin me kap top. U i thoshe, qdo këtu mërë topi është atje, i thoshe atje, je, kom punë me ty, më thotë e mungë, shumë me dorë. Me i fjallë në bo një gojnë fillim, 1-0 pjesa parë. Ata kishin superioritet, se s'diskutohet, gjitha thaj ekip. Para, mo, kemi lujt në atëherë, në atë kohë, kështu, kër i thonë me shpirt në rëdhëm, si në mos mbrojtja,
edhe portieri që më lëvugli që ka gjenë atëherë, onë lanë nëmë. Maj men pasaj gollën e barazimit që kemi bane, vishë unë tërhiqë, shësa edhe fizikisht isha i pregatit deri këtë 16 që janë këtu. Ajmë një që muaj majori, deri e të afer, për i hika aty, mora i topë shumë, e allën djatë kishim një Hamdi Bakali, i shpejt, i lutëm me Dinamon, dhe ne, i hudhi topën aty mas shpinës mbrojtësit, a i mbrojtësit ishte teknik për nga dalë, ato këshin arë deri në gjusë fushë, iku ishte shpejt, partieri ishte nën kolonel, një 19, një kuintal vita, që në sakile. Mirë po këj hëmë dy orë afmet pas, kërë i thonë se në bon për afmet, nuk i merë është veshë se si gjundë. Nisë është me gjujtë kështu, gjutë me komën tjetër këni. Edhe nisë kështu, kërë u futë në 16, që a i lëvizi për tjeri, si kështu, këj gjujtë i këni i kaloi, pas s'pat kohë mu këthu i këni, barazum një me një. Arbitri ishte sovjetik, Latishev, ja maj me në dhe emni. Thashtë e fusin e penaltit ashtiky, se nuk e fëllik bashkimin sovjetik me një me një. Mi pa nuk gjetë tra se nuk e boni atë punë, maroj një me një. Në banket në dajti, e disi rrishin ata një gjithë këshu, me kokë ullë. Vite sërë, këpëton, janë që të qëshin të shi me justifiku vetën atje, me i copë Shqipnije këtu, një me një dhe i gjithë e kontarit. Një moment tjetër i karierës tuaj, kur ju keni takuar Loro Boricin, për mu me para Loro Boricit nuk vej asë një. Edhe si njeri, edhe si lojtar. E kom pa në Itali, isha i vogël në 22-shin, 23-shin, si që isha të ere kur ishin në Italian tu, bom luti e 4-5 vetë në qëmë në shkollë në Itali, në vuar në hajde për Shqiptar për të në afru. Dhe kemi shku në Peskara dhe i kësha unë me i Berata, së shkëshim shifshim neshe, kur kishim pushimet. Shkëshim me pa Loren, që lunte me Lazio në Romës, Naim Kryziu, Rizan Lushta, kanë qenë ata nga Kosova që patë në artu edhe që ishën lojtarë me famë në Itali edhe herët, dhe mos Rizan Lushta ishën nga matë mirët në Itali. Edhe Naimi, që i lundë me Romën, e kemi paj në eshe, majmen si të ashtin në Romë, Lazio me Atalantën, majmen edhe ekipin. Ka fitu Lazio 3-2, ka bëdhe Loro i gol, edhe lundë bile për ka Pjollës që ishte qendër sulmuesi i Italisë, ekipit kombëtar dhe ekipit kampion botës. Të vitit 38. Pra, një figurë si Loro, për shembull, unë nuk e krahasoj me asnjë nga këto figurat që kemi punu këtu, si futbolist edhe si trajner. Plus, pastaj që ai na nderoi se shkoi e kërkoi Kina, 3 vjet ka qenë në Kinë, kur unë kam shku me ekipin kombëtar shpresa në Kinë, ai vitën njëjtë mua vazhdimisht, rrishim bashkë, 3 vjetë ka shku, ka kontribu atje. I vetë mi njeri që në ka ngënit figurën, për shemull, mërë me mend, në kinën e madhe. Turneu i vitit 1973, në kinë. Në boni qik me hile. Mas 2-3 ditë në ekipin e parë të rritun, komptarën në asaj kinës. Mirë po, komptarja, sa do këtë do, në ishim ekipi shpresa, ishte një vjeqare, këtë i u shumë. E gjendja, e ditëve të para, në rafën 5-2. Aqësa, për shemull, lojtarët, kur marroj pjesa parë, nga vapa, nga avulli, nga mungesa, oksigenit, me si mu shëshin me frykë, djerës e këshu, djerës e dhe unë që s'lusha. O, profesor, më dërro, më dërro, ku t'i ndërroj, o, t'i t'luj, o, t'i shumë, o, që t'i ndërroj, me gjithë dhe shumë t'i ndërroj. Ne, se kaloj, kështë e parë, fillun, pas taj shkojshim në për kantone, që i quin ato rajone. Edhe atje fillon pasaj u stabilizu i qik, u normalizu i qik, gjendje një në tjetër, edhe në qitën ekipe, jo përfaqësi kështu të rriturish, po ekipe paralel, po i thonë, i fitum 6 ekipe tjera. Neshen e fundit do të bëjshim vendlinjën e Macedonit. Unë mu më kapi gripi, mu që kapi gripi asë i herë, gripi Hong Kongu, të i thoshin dhe, 20-21 temperatura. U alarmun ato federata, ku diu komiteti më qurë me i spitali atje, edhe më vizitun, banë aty, banë edhe i gjilpone, ku diu më lanë shtru, se më dollë, ikën të me banë e shi, apun s'kisha një mstrener doktorit, ka qenë një quni babafajës Tuqi, që i thënë ishe doktor me ne, me ekipin, i a formacionin doktor, thështi, banë një formacionin, banë e ti, thështi, ku qëtë një.
Nejta unë aty në hotel, vishin këto, e këshin porosit nga federata, nga Komiteti Fizikulturës, kitë vishin kontrolloshin, qifshin, të daveshin qatë hajsh, sa mos hajsh, e ku diju një në tjetën. Dil që ka herë mësaj, kur fillohet ta marrë vetën, bëshin e shetitje, dhe aty afrë se zdi që kam i shku vetën. E shkojshë me pa neshje, pa interesant ishte kjo punë neshje, luqin për shembull ekipet me shkollët e me gjimnaz, klasat 5, klasat 8 me 8, në 9, me 9, në kudiu, matë mëj, arbitri ishte mëj vogull. Arbitri mëj vogull, mirë, po t'i biti bilbilit, mazalla, se shkote me thonë, pëse dhe, pëse dhe, që t'i biti aji, vërdo të loja. U thonë, keq mirë aji ishte, kur i thonë, aji që komandon të neshen, dhe pëse ishte mëj vogull, edhe në moshë edhe në që në arbitrime. Unë bile aty kur isha në hotel, bile i thash ati sekretarit ambasadës tonë. Thash lutem shumë, thash mund unë gjej, thash i makinë, krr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 
Po qeshtaj, o gazetare amerikane, thashe, o, dhe, po që më duhet, dhe, thashe, po që këti, po thashe, mos kanë filmu, më kanë vunë një aparat, thashe, kënjes të atyre, kanë filmu, të më kapin dja, po i flasë, thashe, po ma qënë Tiranë, i po që një, mëllë që derënë, mëllë dhe derënë, që një derë sa u këthëm të më këtë peripecina, ne të e javë, miljak. Zoti Sabrit, falenderoj që ishe sot në historim në zhurmës. Falenderoj. Jave qasti pritur me aq padurim nga mira spektatorë. Loja fillon. Të dyja skuadrat sulmojnë dhe kundër sulmojnë me shpejtësi të rrufeshme. Teliti rrezikon portën e voglit, i cili ndërhyn me guzim dhe largon rrezikun që e kërcënon. Topi ndodhet në portën e punës. Dinamovitët krijojnë lidhje të ngushtë të mjetyre dhe sulmojnë në parreshtur, derisa duke përballuar mbrojtësit e skuadrës kundërshtare shënojnë në golin e parë. Loja fillon e bëhet me rrept. Të dyja skuadrat mobilizojnë më tepër. Ato vinë në zbritje të një masnishme kundër njëra tjetrës, por porta e vonatit mbetet gjithnjë objekt sulmesh. Kimendjen. Sulu, ashtu. Topi po të afrohet përsëri. Po të shi. Gol. Puna kundër sulmon dhe rrezikon portën e Dinamos, por vogli është gati të presë. Porta Dinamos rrezikohet prapë, por vogli ndërhyn edhe njëherë. Puna sulmon sërish, kësaj herë rreziku është i madh. Topi largohet nga porta Dinamos, por lojtarët e punës sulmojnë derisa tundin vjetën e voglës kundërshtare. Dinamovitët kanë e përsinë. Vije e parë bën zbritje të rregullta. Loja përfundon 4-1 në favor të Dinamos, e cila fiton Kupën e Republikës.